Arestohet blogerja njohur serbe, dyshohet se së bashku me burin, ndihmuan Faton Hajrizin të Aratisej pas vrasjes së policit. Policia serbe ka arrestuar Ivana Radovanović, blogere, cila dyshohet se së bashku me bashkëshortin e saj Zoran, i cili u vë në pranga në Bijeljina, ndihmuan autorin në vrasjes së policit Nikola Ksarnović dhe plagosjen e kolegut të tij Vjekoslav Ilić në Loznica. Si pas medjave serbe, dyshohet se të dy së bashku kanë rregulluar transportin e vrasësit Fation Hajrizi, i cili u ekzekutua nga policia. Bashkëshorti i blogeres është i njohur për policin pasi ka qenë dënuar me 8 vjet burg në gjykatën speciale në Beograd për trafik droge, por ai u aratis dhe për të ishte lëshuar edhe një urdhër. Siç u zbulua gjatë arrestimit, ai kishte falsifikuar dokumentat e veta dhe taksisti që drejtonte Hajrizin pas arrestimit tha se i kishte thonë të shkonte tek një far Marko Markovic, i cili ka hotel në Bijeljina.